Gjithë financiming a fondi kuvajtian shkon 58 milion dolar amerikan. Qeveria shqiptare financon 23% të projektit me rreth 11 milion dolar. Rruka është tepër cilësore, i standardit dhe Europian C3, me gjatësi 74 km. Është rruga me shkutër që lidhë kryoqytetin me bregdetin e Imarës. Rruga i shton vendit një zonë të re turistike me tradita të lashta, me histori arkeologjit të pasur, miniatyrë të mrekullueshme me produkte originale dhe gatime tradicionale. Është përfunduar loti i parë i rrugës, loti i dytë 50% e mbaron në maj të 2021-shit, loti i tretë Urale Laskos që mbaron 23.7 km që financohet nëpërmjet kësaj marrëveshje, përfundon në maj të vitit 2022.